Pasaj zëku? Një tjetër gjallë, pasaj ka të bëj me një shërë, një ditë komshinve, pra një nga komshjet një ndev gjithë beturinat e katës dhe i lët e dera e tjetërës. Pasaj, po e ka i natë, ku të gjohë, nuk është se kanë bëj një mardënje shumë të mirë, me njëra tjetërën, tjeshtë përshëndet dhe njëri më gjithë dhe aqon beturinat e tjetër dera. Qarë. Për fundit, anë e thorë që pëse e bëm këtë gjithë, se këtë të nuk do mbëm beturinat tuaj, a e kështu me rasë, që të nuk kam kohë, jam në përfundra. Se këtë gjithë nuk është i mirë. Pasaj zemra? Gjithështë, pasaj ardhe një tjetër gjithë ka të bëjë me një, me dy të rinjë, pra, këta dy të fundit kanë hapur një biznes, mirë, po djali, kërkon të bashkëpunoj me një shok të vetin, pra nuk e mban dot vetë biznesin, por do të bashkëpunoj me shokun e vet. Se e dashura e tij nuk e dejon të gjë, pra ka shkuar, ka takuar djalin në fjalë dhe i ka thënë që mos i hy fare kësaj valle, se do jemi ajo që do të prish gjithçka. Tjetër zogu? Pastaj edhe dhe një rast tjetër ka të bëjë me një zotëri ku ka shkuar në një dyqan dhe i ka thënë një zonjë që të lutem aty pas të 50 euro. Oh. Dhe kjo në fakt ka gjetë leku, se edhe nuk i ka pasur të plota. Tërkohë si ka marrë 50 euro, ka marrë dhe leket e zonjës dhe ka hikur. Ka ikur mbrapa? Ka të... Po, ka hikur. Jo mbrapa, po hikur sa ja se për shpejtëri këtu të makina dhe ka marrë makinën dhe ka hikur. Po, ka një zonjë që kanë humbë leket e veta. Pas e asnik tjera. Po. To kemi zemra? Pas e asnik kemi dhe një rast tjetër, një disë dy vlezëve, këta të fundit të fatë kënë pozihen për katët. Pra kanë ndërtuaj një shtëpi dy katëshe, dhe pozihen për katët. Jo, unë duha katën e dytë njëri, po unë duha katën në parë tjetëri. Dhe në faktë janë në fëmijët e vegjël ata që gjelin katët. A, kuptova. Njërë po këta të më vendë nuk i dëgjojnë. Gjeda. Mirë zemra. Janë në konflikt. Të duhë shënduar. Je e marë. Gjithë të mirë, gjithë të mirë.